Të nderuar teleshikues, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ drejt për drejt në Channel One. Duke folur për zhvillimet politike në vend, kryeministri Berisha theksoi se Komisioni Europian kërkon me të drejtë të votohet ligji për gjykatën e lartë, ndërkohë që Rama, sipas Berishës, me qëllimin e vetëm që të bllokojë procesin, nxjerr deputetët nga Komisioni i Ligjeve. Kryeministri Sali Berisha ka shqetësuar liderin e opozitës Edi Rama duke thënë se po bën pazare me procesin integrues me bllokimin e ligjeve të cilësuara. Gjatë fjalës mbajtur në mbledhjen e përjavshme të grupit parlamentar, Berisha, duke iu referuar situatës në qarkun e fierit, tha se politika nuk mund të bëjë pazare me vendimet e gjykatave. Kërkon pazar politik për vendime gjykatash. Gjëja më absurde. Mërë zotri, a je drejtu e gjukatës veti? Po, si rëzultati këture vendimeve, sot në qarkun e firit janë 50 këshiltar nga majoranca dhe 23 këshiltar nga pakica. Kjo është ligjë për parlamentin qendror, kjo është ligjë për parlamentin vendor. Dhe nuk mund të ketë dy standarde. Duke iu referuar dëgjesave në Komisionin për kandidaturat për kryetar të KQS-s, Berisha ka ftuar Ramën që opozita të bashkohet këtij procesi në mënyrë që të punohet me të njëjtat standarde, siç është bërë deri më tani me dëgjesat e tjera. E di si e konsiderojnë shumicën këta si etrit e tyre kulakt. Po si mund të kërkosh ti hearing për 4 dhe jo për të gjithë? Kur do të don parlamenti e ka të drejtë e ndëgjimit? Refuzon për të tjerë dhe kërkon vetëm për këta. Po ashtu, kryeministri vlerësoi marrëveshjen e firmosur në Shtetet Bashkuara të Amerikës mes Shqipërisë, Italisë dhe Greqisë për gazsjellësin transadriatik, i cili, siç tha ai, përbën aktin më të rëndësishëm që Shqipëria ka firmosur në fushën e bashkëpunimit ekonomik apo energjetik. Opozita ka braktisur sërish mbledhjen e Komisionit të Ligjeve ku po diskutoi projekt ligji për nëmpunësin civil që kërkon 35 votave. Deputeti i Partisë Socialiste Fatmir Gjafa e shprehur se opozita është gati të shqyrtojë ligje që kërkojnë shumicë të cilësuar, por më parë duhet të zgjidhet çështja fierit. Opozita ka bojkotuar sërish mbledhjen në Komisionit të Ligjeve ku po diskutohej projekt ligji për nënpunësin civil që kërkon shumicë të cilësuar në parlament. Mbledhja në këtë komision është shoqëruar me debate mes anëtarëve të majorancës dhe opozitës. Deputeti Fatmir Gjafa i theksoi se Partia Demokratike e trejton ligjin sikur të ishte prona e qeverisë, ndërsa largimin nga komisioni e arsyetoi se ata do të marrin pjesë në shqyrtimin e ligjit vetëm pasi të jetë zgjidhur çështja e qarkut të fierit. Ju keni vendosur që të bëni një aventurë të radhës, siç bën me projekt ligjin e gjykatës lartë, dhe ta shfryzoni këtë, ta çoni deri në fund për motive politike. Ky është një ligj që kërkon 35. Sepse ka të bëjë me shërbimin civil, ka të bëjë me administratën publike të këtij shteti, e cila nuk mund të jetë pronë e Partisë Demokratike. Mënyra se si po e trajtoni në këtë procedurë, ju doni thoni që administrata publike, shërbimi civil është pronë e partisë sonë. Dhe ne do ta trajtojmë si mallin ton. Ktu e keni gabim. Kemi thënë që jemi të gatshëm të vazhdojmë të diskutojmë për këto ligje që janë me 35, ndërkohë që do të ketë një zgjidhje të ngërçit të krijuar me qarkun e fierit. Nga ana e tij, kreu i Komisionit të Ligjeve Ilir Osmaili ka deklaruar se komisioni nuk mund ta heqë shqyrtimin e projekt ligjit nga rendi i ditës pasi është në kundërshtim me rregullore. Pyetja që kam unë është: po ju kush ju urdhëron që të bllokoni? Kush ju urdhëron që të mos lejoni komisionin të funksionojë? Kush ju urdhëron të kërcënoni? Se na that do 35 votave ne nuk ja u japim, pa ne nuk e bëni dot. Në komisionin e ligjeve kalkulime votash nuk bëhen. Në komisionin e ligjeve bëhet punë.
Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta i ka bërë thirrje sot politikës shqiptare të fokusohet në realizimin e reformave të mbetura në prag të vendimit për statusin e vendit kandidat. Ndërsa ka marrë pjesë në mbledhjen e Komitetit Drejtues Kombëtar të Lëvizjes së Gruas për Integrim, Meta ka kërkuar nga partitë të mëdha të miratojnë reformën parlamentare dhe ligjin për gjykatën e lartë. Kur kanë mbetur edhe pak ditë nga publikimi progres raportit të Komisionit Europian për Shqipërinë, kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta i bëri sërish thirrje forcave politike në vend që të tregojnë vullnetin politik për të përmbushur kriteret e kërkuara. Duke folur pas mbledhjes së Komitetit Drejtues Kombëtar të Lëvizjes së Gruas për Integrim, Meta ka kërkuar nga partitë mëdha të miratojnë me konsensus reformën parlamentare dhe ligjin për gjykatën e lartë. Është bërë punë shumë mirë gjatë vitit të fundit, pavarësisht nga vështirësit dhe debatet. Është bërë punë shumë mirë para prake, mendoj edhe për çështjen që ka të bëjë me rregulloren e funksionimit të parlamentit, edhe me projekt ligjin për gjykatën e lartë. Është koha që këtë javë të ecim përpara, të miratohen të dyja çështjet me konsensus. Kjo i përforcon akoma më tej shanset për të ecur drejt marrjes statusit të vendit të kandidat. Kjo është ajo që synon majoranca, por unë nuk duhet besoj se nuk e synon edhe opozita, pasi gjithë shqiptarët e kërkojnë këtë gjë. Ndaj në këtë drejtim, duhet përqendruar të gjitha energjit, mendoj, gjatë këtyre ditëve. Është çështje e vullnetit politik dhe përgjegjësisë politike, prandaj thash se të gjitha këto çështje janë të parafruara sipas standardeve europiane, dhe duhet vullnet politik për të ecur drejt marrjes statusit të vendit të kandidat. Gjithashtu Meta ka kërkuar angazhimin e LGI-s për të bërë të mundur rritjen e rolit të LSI-s, por edhe për të gjitha sfidat që kanë të bëjnë me përmirësimin e mëtejshëm të qeverisjes. Policia arrestoi një të shumë kërkuar nga drejtësia italiane dhe shqiptare. Gjergj Tusha, autori tre plagosjeve pak vite më parë në qytetin e Durrësit, u vunë në pranga, por pak orë pas arrestimit të tij, dy oficerë të policisë gjyqësore u arrestuan pasi dyshohen se kanë ndihmuar në aratinë të shumë kërkuarit. Policia e shtetit dha detaje më njëherë pas arrestimit. Është finalizuar me sukses operacioni policor, konfirmimi i rem, për kapjen dhe arestimin e shtetasve. Aleksandër Nikol Kolmarku, 53 vjeç, me detyrë oficeri policisë gjyqësore, pranë prokurorisë së rrethit gjyqësor të Lezhës. Gjergj Nikola Tushaj, alias Gjok Nduhet Tushaj, vjeç 48, banues në Tiranë. Arestimi këtyre shtetasve u bëj mundur në sajtë një jetimi intensiv disa mujor të kryer nga sektori kundër korupcionit në policinë e shtetit, në bashkëpunim me njësin task force, në kuadër të zbatimit të një letër porosie të autoriteteve policore italiane për shtetasin Gjergj Nikola Tushaj, alias Gjok Nduhet Tushaj, i akuzuar nga autoritetet italiane për veprat penale të rëmbimit të personit, shfrytëzim prostitucioni dhe marrëdhënie seksuale me dhunë. Nga tërësia e veprimeve hetimore të kryera, ka rezultuar se shtetasi Aleksandër Kolmarku, përmes shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumenteve, ka ndihmuar shtetasin Gjergj Tushaj, alias Gjok Tushaj, që të shmanget përballjes me autoritetet italiane të drejtësisë. Bazuar në materialet e grumbulluara nga strukturat e policisë së shtetit dhe të prokurorisë në kuadër të këtij hetimi, nga gjykata e shkallës së parë në Tiranë ndaj këtyre shtetasve është caktuar masa e sigurisë arrest me bukë. Operacioni për arrestimin e tyre është zhvilluar nga strukturat e policisë së shtetit rreth orës 12:30 të ditës së sotme, njëkohësisht në qytetet e Tiranës dhe të Lezhës. Bashkëshorti i viktimës Eliverta Çoçka e vrarë për gjelozi nga ish i dashuri së bashku me shtetasin tjetër Floridon Bolguri ka refuzuar të tërheqë trupin e saj nga morgu i qytetit të Korçës. Kujtojmë se vrasja e tyre një natë më parë në fshatin Podgorie të Korçës u krye për gjelozi nga shtetasi Viktor Rozani që më pas ka qëlluar dhe vetën. Pas ngjarjes së rëndë ndodhur mbrëmjen e djeshme në Korçë, ku mbetën të vrarë tre persona, bashkëshorti i viktimës Eliverta Çoçka ka refuzuar të tërheqë trupin e saj nga morgu. Sipas informacioneve, trupi i pajetit 35 vjeçares është tërhequr nga prindërit e saj për t'u varrosur më pas nga familjarët. Ngjarja e rëndë shënuar dje në mbrëmje në fshatin Podgorie të Korçës,
Cu 57 vjeçari, Viktor Rozani ka qelluar për vdekje të dashurën e tij dhe partnerin e saj, dhe më pas ka vrarë edhe veten. Sipas hetimeve, rreth orës 19:30 të mbrëmjes së djeshme, 57 vjeçari ka mësuar se dashura e tij Eliverta Çoçka, 35 vjeç, kishte ikur me taksi me një person tjetër, 40 vjeçarin Floridon Bolguri, me të cilin kishte një lidhje të dyfishtë. I verbuar nga xhelozia, 57 vjeçari ka shkuar në shtëpinë e tij, ka marrë një armë automatike dhe është drejtuar me makinën drejt vendit ku ndodheshin dy viktimat. Pasi ka qelluar me breqëri mbi 40 vjeçarin Guri, Viktor Rozani ka qelluar për vdekjet e të dashurën e tij. Të dy viktimat ndodheshin në makinën e Florion Bolgurit. Sipas policisë, 57 vjeçari ka qelluar fillimisht Florion Bolgurin, ku ndodhej me timonin e makinës, dhe pas një debati që mund të ketë patur me gruan, ka qelluar edhe atë që ndodhej në sediljen e pasme të saj. Pas krimit të dy fisht, Rozani ka njoftuar policinë dhe më pas ka qelluar edhe veten. Një plagosje me armë zjarri është regjistruar mëngjesin sotëm në zonën e Shkozës në Tiranë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 7:50 minuta, pak metra mbi ish uzinën autotraktor ku shtetasi Uri Marku ka qelluar disa herë me armë zjarri mbi besnik Ferhatin, por fatmirësisht plumbat e kanë plagosur atë vetëm në këmbë. Mësohet se shkak për plagosjen e sotme është bërë një mosmarrveshje e lindur pak kohë më parë mes dy shtetasve, për të cilën policia është duke hetuar. Saka që mësohet se është arrestuar nga Blutë e Tiranës dhe autori i krimit, ndërsa është sekuestruar makina me të cilën ai udhtonte, tip Benz ngjyrë blu me targa të huaja, si dhe është sekuestruar arma e krimit tip pistolet. Ndërsa ka mbajtur një fjalim në ceremoninë e zhvilluar me rastin e 25 vjetorit të rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve, kryeministri Sali Berisha theksoi se Gjermania ka qenë një mbështetje e Shqipërisë në rrugën e saj të integrimit në Bashkimin Evropian. Kryeministri Sali Berisha ka vlerësuar si shumë të shkëlqyera marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Gjermanisë. Ndërsa ka mbajtur një fjalim në ceremoninë e zhvilluar me rastin e 25 vjetorit të rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve, Berisha theksoi se Gjermania ka qenë një mbështetëse e Shqipërisë në rrugën e saj të integrimit në Bashkimin Evropian. Now is the time to push. Tani është koha për të ndjekur modelin evropian. Duhet të jemi evropian. Ky është një konkluzion logjik dhe për këtë kemi nevojë për një Europë më të mirë, me institucione më transparente dhe në rritje të legitimitetit demokratik. I pranishëm në këtë aktivitet, ministri Hashim Edmond Panariti, ndërsa ka vlerësuar marrëdhëniet mes dy vendeve tona, theksoi se Shqipëria gjen tek Gjermania një partner të besueshëm dhe serioz. Ne kemi patur privilegjin e madh të kemi mbështetjen e çmuar. Në përpjekjet tona për antarësimin në NATO, për të ndërtuar gjithnjë më shumë projektin ton të integrimit në Bashkimin Evropian. Bashkëpunimi të suksesshëm kanë krijuar kushte për një bashkëpunim të shkëlqyer të madh në vitet që vijnë. Krevu i diplomacisë Panariti gjithashtu vlerësoi dhe mbështetjen që Gjermania ka dhënë Shqipërisë në rrugën e saj drejt integrimit. Ministria e Mbrojtjes do i drejtohet organeve të drejtësisë për publikim nga Partia Socialiste të dokumenteve të klasifikuara. Në një konferencë për shtyp, përfaqësuesi i Ministrisë së Mbrojtjes duke e cilësuar si të ligjshëm shitjen e municioneve dhe armëve nga ky institucion, theksoi se Partia Socialiste kërkon të nxjerrë imazhin e forcave të armatosura shqiptare. Akuzat për malin e zi, një shtet mik e partnerit Shqipërisë, tregojnë se Partia Socialiste është akoma me orën e Enver Hoxhës. Qeveria Shqiptare dhe Ministria Mbrojtjes kanë shprehur të gjithë mbështetjen për integrimin e shtetit mik të Malit Zi në NATO. Qeveria Shqiptare dhe Ministria Mbrojtjes i qëndrojnë bindjes së palë kundur se rritja e mirëbesimit ndërmjet vendeve të rajonit është rruga e vetme e stabilitetit dhe e sigurisë. Publikimi e nxjerrjes dokumentave të klasifikuara përbëjnë vepër kriminale. Për këtë do t'i drejtohemi organeve të drejtësisë. Padyshim që në këtë vend do të ruhet standardi informacionit klasifikuar në respekt të ligjeve në fuqi. Shpifjet dhe trillimet për veprimtarinë tregtare të Ministrisë së Mbrojtjes nga pengmarrësit e integrimit dhe të antarësimit Shqipërisë në NATO kanë si qëllim nxjerrjen e forcave të armatosura dhe imazhit tyre, të cilat kanë kaluar me sukses reformat më të thella në këto dekada. Ministria e Mbrojtjes do të vijojë të mbetet e përkushtuar në misionin dhe detyrat e saj kushtetuese, në garantimin e sigurisë kombëtare dhe interesave madhore të Republikës së Shqipërisë. Veprimtaria ligjshme e Ministrisë së Mbrojtjes duket se ka shkelur
interesat e trafikantëve të armëve dhe atyre që dekonspirojnë dokumente sekrete të klasifikuara. Kjo është e pafalshme dhe në kundërshtim të hapur me interesin publik. Shitja dhe tregtimi i pajisjes ushtarake, siç e kemi theksuar me 10 herë, është dhe do të mbetet një mekanizëm i arsyeshëm dhe ligjor për çlirimin e forcave të armatosura nga barra e tepërt që ka akumuluar nga paranoja e regjimit shkuar. Prioriteti ynë vazhdon të jetë modernizimi dhe rritja e kapaciteteve operacionale të forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë. Ndaj, prej faktorëve politik është pritur dhe do të pritet që të mbështeten reformat e ndërmarra dhe jo krijimi një klime dekurajuese ndaj institucioneve të sigurisë kombëtare. Ky është dokumenti dhe nuk është sekret. Shihini po prap ekstremitetet e tij, numrin e protokollit, datën dhe titullin dhe konfirmon qartësisht këtë fakt. Dhe po ja u lexoj. Ndërmarrja Meko, thot drejtori i kësaj ndërmarrje, në kuadër të bashkëpunimit me Ministrinë e Mbrojtjes së një vendi tjetër, s'po ja përmendim emrin. Dhe në bazë të interesit këtij institucioni për blerjen e disa mallrave ushtarak, të vëna në dispozicion të Mekos për shitje nga Ministria e Mbrojtjes, duke u ndodhur në kushtet e mosplotësimit të kërkesës për mallin raketa Zolia 64 mm, është detyruar të kontaktoj për blerjen e tij një vend të tretë. Kërkesës son ju përgjigj kompania shtetërore Montenegro Defense Industry. Vetëm emri është i Shqipërisë në këtë transaksion, i ofruar bujarisht apo miqësisht në thonjza, siç u tha pak më parë nga Ministria e Mbrojtjes, në mes të këtij pazari slav. Pse ndyhet emri i Shqipërisë a dheut shqiptarëve në të tilla transaksione? Kërkoj gjithë vëmendjen e prokurorisë përgjithshme për tetuar krimet kushtetuese dhe krimet penale të korrupsionit që burojnë nga Ministria e Mbrojtjes së Shqipërisë. Dhe ku përgjegjës kryesor politik dhe juridik është Arben Imam. Mbi 10 akademik protestuan ndaj shpërbërjes së institucioneve shkencore dhe në përkëmbjes së akademikëve dhe profesorëve. Akademikë dhe profesorë kanë vënë flakën diplomave të tyre para Ministrisë së Bujqësisë në shenjë proteste ndaj militantizmit. Akademikë dhe profesori kanë vënë flakën diplomave për para Ministrisë së Bujqësisë në shenjë proteste ndaj militantizmit. Sipas përfaqësuesve të Aleancës Kuqezi, mbështetjes të kësaj proteste në këtë ministri punon një staf i paaft i cili është punësuar vetëm për interesave të partive. Ago Nezha, sekretari i Aleancës Kuqezi, u shpreh se në këtë ministri nuk punsohen njerëz me diploma dhe me grada, duke shkatruar bujqësinë. Ministria e Bujqësisë di të bëj çdo gjë, por vetëm bujqësia nuk e drejton dot siç duhet, sepse brenda mureve të saj ka një staf të paaft profesionalist me specialistë me bindje të kundërta, dhe pse me titull dhe grada shkencore i hoqen duke pasur merita në krimtarinë e bujqësisë shqiptare. Mbi 10 akademik protestuan ndaj shpërbërjes së institucioneve shkencore dhe në përkëmbjes së akademikëve dhe profesorëve. Në turin e tij për inaugurimin në shkollave të reja, kryeministri Berisha ishte në qytetin e Elbasanit, i shoqëruar nga ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Tore Sekui. Gjatë fjalës së tyre, ambasadori Sekui dhe kryeministri Berisha i kanë bërë apel nxënësve të zgjedhin arsimin profesional si garanci për të ardhmen e tyre. Kryeministri Berisha vijon turin e inaugurimeve të shkollave në të gjithë vendin. Gjatë ditës së hënës së bashku me ambasadorin e Bashkimit Evropian në Tiranë Tore Sekui, kreu qeverisë ka inauguruar shkollën e mesme profesionale Sali Çeka në Elbasan. Gjatë fjalës së tyre, ambasadori Sekui dhe kryeministri Berisha i kanë bërë apel nxënësve të zgjedhin arsimin profesional si një garanci për të ardhmen e tyre. Kryeministri Berisha ka deklaruar se është rritur me 23% dhe numri nxënësve që zgjedhin arsimin profesional, ndërsa ripërsëriti premtimin se qeveria do të vijojë me investime në arsim. Ka patur një hop të madh. Ka një rritje prej 23% krahasuar me vitin e kaluar të pjesëmarrjes të rekrutimit të nxënësve në shkollat profesionale. Elbasani qëndron në krye të vendit këtë vit në këtë qytet. Rritja e nxënësve në shkollat profesionale është 35% krahasuar me vitin e parshëm. Kjo rritje e madhe prej 35% në zëndve këtu, vjen një përgjigje shkëlqyrë
e projekteve të mëdha që Elbasani do të njohë gjatë viteve që vijnë. Ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Etore Sekuj tha se arsimi profesional ka me qëllim që të ndërtojë të ardhmen në nxënësve, edhe pse nuk shkojnë në universitete, dhe ky është thelbi i arsimit profesional. This investment is a part of a long-term program. Ky investim është pjesë e një programi afatgjatë që jepet sektorit profesional. Bashkimi Evropian ka dedikuar 8.2 milion euro që nga viti 2006 në Shqipëri për infrastrukturën fizike të këtyre shkollave. Me anë të këtyre investimeve në arsimin profesional, Bashkimi Evropian synon që të rrisë aftësinë për punësim në të ardhmen për ju student shqiptar. Matej kryeministri Berisha tha se vitin e ardhshëm në Elbasan nis zbatimi një prej projekteve energjetike më të mëdha në Evropë me një fond prej 1 miliard euro që do të punësojë mira inxhinier dhe punëtor. Drejtoria e shërbimeve sociale në bashkëpunim me forcat e policisë ka bërë të mundur heqjen nga rruga të 3 fëmijëve rom, duke e quar në 25 fëmijë numrin e tyre që kanë dërguar në qendrat e riabilitimit. Disa prej tyre nga uniformat blu, një edhe si të dhunshëm dhe autor të disa vjedhjeve. Drejtoria e shërbimeve sociale në bashkëpunim me forcat e policisë vijojnë aksionin për heqjen e fëmijëve nga rruga dhe kanë bërë të mundur heqen nga rruga të 3 fëmijëve rom, të cilët janë të njohur si kontingjenti disa vjedhjeve gjatë të cilave kanë përdorur edhe dhunë. Drejtori i shërbimeve sociale të qarkut të Tiranës, Lulzim Konçi, u shpreh se këta fëmijë kanë qenë një problem shqetësues për komunitetin dhe pikërisht për këtë do të dërgohen në qendra riabilitimi. Një muaj pas nisjes së këtij projekti nga rruga, janë hequr 25 fëmijë. Rasti konkret janë 3 fëmijë, të cilët her pas here janë kapur nga ana jon. Janë fëmijë të cilët janë përveç që janë fëmijë rrugë, po janë edhe të dhunshëm, kanë kryer shumë veprime vjedhje të ndryshme, janë shumë agresiv, atëherë ne po përpiqemi në ndihmë me policinë e shtetit për të riabilituar, për të çuar në një qendër riabilitimi dhe mendojmë që ky aksion do të vazhdojë gjatë. Pra, po përpiqemi përveç fëmijëve që janë në rrugë, të merremi edhe me rastet e fëmijëve hajdut, të cilët hynë nëpër dyqane dhe për shembull këto të tre në këtë zonë që ne flasim, janë vërtetmerri i lagjes. Pra përpiqemi që këtë problem social ne ta eliminojmë në maksimum. Fëmijët që lypin në mlidhen dhe dërgohen në qendra rehabilitimi ose në disa raste u rikthehen familjeve të cilave i ofrohet ndihmë për katse ekonomike. Vetëm në rastet emergjente apo edhe kur rasti përsëritet, ndaj familjes ndiqen procedurat për katse ligjore që mund të çojnë edhe drejt heqjes së të drejtës prindërore. Maturantët të cilët nuk kanë fituar ende një vend në universitetet publike do të kenë dhe një shans të fundit. Kjo si pasojë kuotave të lira që kanë mbetur, të cilat në total shkojnë në rreth 4135 në të gjithë vendin. Ministri i Arsimit shpalli listën e fituesve përfundimtar për në universitete. Janë mbi 22.620 fitues të cilët në 8 tetor nisin vitin akademik 2012-2013. Kjo listë është për ata që janë regjistruar në fazën e parë dhe qëndrojnë në këtë program ose ata që janë ngjitur në preferencat më të larta. Edlira Lata, drejtoresha e përgjithshme arsimit të lartë, thosë se procedurat e dorëzimit të dokumentave për të qenë student njën nga të gjithë. Cili do maturant që shikon kandidat fitues që shikon emri në këtë listë, ai është fitues në atë program studimi. Ktu mbyllet procesi i parë, këta janë kandidat fitues të regjistruar dhe procesi regjistrimit ka marrë fund, është vetëm plotësimi dokumentacionit në datën 8 deri në 14 tetor. Nga kjo listë ka rezultuar 4135 kuota boshe për mbi 300 programe studimi, ndërsa një pjesë e madhe maturantëve janë drejtuar agjencisë kombëtare të provimeve për paqartësit ose kërkesat e tyre për t'u shpallur në një tjetër program studimi. Alfons Hazirej, drejtori AKP-s, sqaron kur bëhet dhe kur nuk mund të bëhet një spostim në preferencat më të larta. Duhet konsultohet me listën që ka vërë publik pikët e fituesit fundit dhe aty të shofi nëse pikët e veta mjaftojnë që të ngjitet në preferencë ku pretendon. Të mos ngatrohen rastet kur ai i referohet një programi në një degë tjetër për të shpallur fitues në program tjetër. Numrin më të lartë të regjistrimeve e ka Universiteti i Tiranës, ndërsa më shumë vende boshe ka Universiteti i Gjirokastrës, i Vlorës dhe i Korçës. Në kuadër të ditës botërore të kujdesit për të moshuarit, Ministria e Shëndetësisë ka zhvilluar sot një sër aktivitetesh për të sensibilizuar brezin e ri për të kujdesur për moshën e tretë. Ministri i Shëndetësisë Vangel Tavo ka premtuar se buxheti vitit 2013 do të ketë një rritje të ndjeshme për politikat e kujdesit shëndetësor për moshën e tretë. Shqipëria ka një popullsi relativisht të re.
Edhe të dhënat zyrtare thonë se 10% e popullsisë janë moshë e tretë. Një tetori njihet ndryshe si dita ndaj kujdesit të moshuarve dhe ministri i shëndetësisë Vangel Tavo tha se buxheti për politikat shëndetësore në 2013 do të dyfishohet për shkak të nevojave që ka kjo kategori. Kjo do të thotë se pritet të rritet shërbimi shëndetësor ku të moshuarit që janë të sëmur kronik të mos kenë mungesat e barnave në listën e rimbursueshme dhe në anën tjetër të mos presin në radhë në qendrat shëndetësore apo spitale. Ne jemi duke artuar politika shëndetësore për të rritur kujdesin shëndetësor ndaj këtyre moshave. Këtu nuk është thjesht çështja e buxhetit, por është dhe artimi dhe zbatimi politikave që do të ndikojë drejt për drejti në ruajtjen dhe rritjen e kujdesit shëndetësor ndaj të moshuarve. Nën kryetarja bashkisë Jorida Tabaku ishte e pranishme në një qendër të moshuarish në kryeqytet. Tabaku tha se bashkia do të mbështesë vazhdimisht duke projektuar edhe qendra të tjera ditore në kryeqytet. Unë dua t'ju siguroj që në shembullin e kësaj qendre ne jemi duke projektuar dhe qendra të tjera. Dhe në bashkëpunim me pushtetin qendror ne duam që të hapim dhe azile të tjera që për qytetin e Tiranës në bashkëpunim me sektorin privat do të shtojmë mbështetjen grupit të moshës së tretë. Sekretari për çështjet ekonomike i Partisë Socialiste Ervin Bushati ka drekuar me pensionistët në një prej restoranteve në Tiranë. Brezi i moshuarve është brezi i sakrificës në Shqipëri sepse është lodhur, ka punuar dhe ka sakrifikuar shumë nga vetja dhe nga puna e tyre për ndërtuar një Shqipëri më të mirë, një shoqëri që funksionon dhe ne sot të gjithë ju kemi borxh atyre, shoqërinë që kemi dhe të përpiqemi të gjithë bashkë që të tregojmë mirënjohjen tonë për gjithë punën që ata na kanë lënë, qoftë dhe si prindër apo dhe si gjyshër të kësaj shoqërie që vazhdon jetën e saj. Trajtimi i fëmijëve me autizëm që bëhet në Shqipëri nga Fundacioni i Fëmijët Shqiptar është vlerësuar nga një organizat homologë në New York. Sipas tyre, zonja Berisha ka investuar në këto 4 vitet e fundit në drejtim të autizmit duke ngritur kapacitetet për diagnostikim, trajtim dhe trajnime në fushën e autizmit. Modeli i Shqipërisë me hapjen e qendrës rajonale për autizmin në Farg dhe ngritjen e konsolidimin e modelit të punës për trajtimin e autizmit u komentua si shembulli më i mirë për të inkurajuar bashkëpunimin mes kombeve dhe për të përmirësuar ofrimin e shërbimeve ndaj familjeve të prekura nga autizmi. Ka ndëruar jetë studenti Maqedonas i cili mendohet se është rrahur brutalisht nga disa aktivistë të partisë ultranacionaliste greke Gimiart. Viktima Aleksandr Samargjevi ishte i njohur për autoritetet greke për aktivitetin e tij politik lidhur me të drejtat e pakicës slavo-maqedonase në Greqi. Një student maqedonas ka ndëruar jetë pasi ishte rrahur brutalisht nga aktivistë të partisë greke Agimi Art në Selanik. Rrahja brutale e studentit Aleksandr Samargjev ka ndodhur të premte në mbrëmje, por ai është kapur nga aktivistët e kësaj partie të cilët e kanë rrahur brutalisht, duke i kërcënuar që të heqë dorë nga identiteti maqedonas dhe të ndryshoj mbiemrin, raportuan mediat maqedonase. Samargjevi ishte i njohur pranë opinionit në Selanik dhe në policinë greke për aktivitetet e tij politike në kuadër të lëvizjeve qytetare për të drejtat e pakicës slavo-maqedonase në Greqi. Ai më parë ishte kapur nga policia e Selanikut për vendosjen e flamurit maqedonas pranë një stacioni policor dhe paralajmërimet për velvitjen e flamurit në protestat antigreke. Ndërkohë, partia ultranacionaliste Agimi Art ka mohuar se aktivistët e saj kanë masakruar dhe kanë vrarë të riun maqedonas Aleksandr Samargjev në Selanik. Agimi Art ka mohuar gjithashtu edhe këtë ngjarje, për të cilën siç thuhet aktivistët e saj vran maqedonasin. Aktualisht Ministria e Punëve të Jashtme e Maqedonisë theksoi se nuk ka kompetenca për të hetuar rastin, pasi që dyshohet se viktima ka patur shtetësi greke. Edhe qeveria e Maqedonisë bëri të ditur se pret konfirmimin zyrtar lidhur me rastin e paralajmëruar në media. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror informativ në Channel One, ndërku ju kujtoj se transmetimet tona ju do të keni mundësi të ndiqni live duke klikuar në website-in tonë në internet channelviz1.al. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshi. We'll be right back.